Vepra kriminale ka ndodhur, por autori i saj mund të dihet vetëm kur ka prova shkencore. E këto prova në rastin e Kosovës e Shqipërisë do të gjenden më lehtë tani e tutje, me që për këtë fush flet edhe libri Mjekësia Ligjore, i autorve Flamur Blakaj dhe Sokrat Meksi, i cili u promovua të martën në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani. Të dy mjeko ligjorët, njëri nga Shqipëria e tjetri nga Kosova, nxorën në dritë librin i cili u dedikohet studentëve të mjekësisë, juridikut e kriminalistikës, por edhe organeve e punonjësve të drejtësisë. Kufoma është një nga provat kryesore të zbulimit të krimit. Siç themi ne në mjekësi ligjore që është një dëshmitar me mes që mban të fshehur në lëkurë gjumët e krimit. E autori tjetër i librit, Flamur Blakaj, konsideron se kjo vepër që e shkroi bashkë me mësuesin e tij do të ndihmojë shumë të gjithë ata që përfshihen në këtë disiplinë të shkencave humane. Fakulteti mjekësisë mungojnë tekstet universitare sepse vetë natyra e fakultetëve gjithsesi degët fakultetit mjekësisë është e tillë që nuk është lehtë të përpilohen tekstet universitare. Vepra shkencore e Blakajt dhe Meksit po konsiderohet si një margaritar i çmuar në rrugën drejt zbardhjes së krimit. Aty të gjithë punonjësit e institucioneve të drejtësisë do të gjejnë atë çka ju duhet në luftën kundër krimit. Në libër, problematika teorike e çdo kapitulli është e ilustruar me shembuj, skica e fotografi, të marra kryesisht nga praktika në Kosovë e Shqipëri, por edhe nga vende tjera e autor të huaj.